Varianti Delta është rrëth 60% më njitës se varianti Alfa e zbuluar në mbërëtri në bashkuar. Ekspertët thonë se varianti Delta mund të përhapët shumë më letë se të gjitha variantet e tjera në një midis ku njëzit nuk janë të vaksinuar apo nuk përdorin maska. Shkenstarët kanë zbuluar se njëzit e infektuar me variantin Delta ka nivele shumë të lartë të të pranisë të virusit krasuar me mutacionet e me pashme, qëfar rezulton në arsyen që këj variant i virusit është shumë më njitës. Në qytetin e Seattle-it në shtetin e Washingtonit, zyrtarët e shëndetit publik kanë nxjerrur urdhra për përdorimin e maskave në mjediset e brendshme publike si rezultat i shtimit të infektimeve me variantin Delta. Urdhri po zbatohet edhe për pjesën e vaksinuar të popullatës. Shumica e amerikanëve që nuk janë vaksinuar kundër COVID-19-s, thonë se nuk ka gjasa të imunizohen duke hedhur dyshime se vaksinat nuk janë efektive kundër variantit Delta. Gjetjet u publikuan në një sondazh të ri që nënvizon sfidat me cilat për balen të cilat përballen zyrtarët e shëndetit publik, ndërsa numri i infeksioneve po rritet në disa shtete. Një pikpyetje e madhe që është ngritur është nëse mutacioni Delta i bën njerëzit më të sëmuar se varianti fillestar i virusit, diçka që ende po studiohet. Por ajo që dihet me siguri është se personat që nuk janë të vaksinuar plotësisht janë më të rrezikuarit Autoritetet spitalore në mban thonë se ata që janë të shtruar në spital me variantin Delta janë më të rëjnë në mosh, krasuar me prirën në gjithë të më pashme të koronavirusit. Tani i për tani, mi ka thonë se vaksinimi është mbrojtja më mirë nga varianti Delta.